Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin e Kosovës. Kryesia e Kuvendit është mbledhur për të diskutuar për përgatitjet për seancën konstituive të legjislaturës së 8 të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Për më shumë detaje nga ky takim e kemi në transmetim të drejtë për drejtë gazetaren Valmira Sarraqi Saçiu. Valmira, përshëndetje dhe çka është vendosur mbledhjen e sotme të kryesisë? Po, përshëndetje edhe për juve, pra për rreth 30 minuta ka zgjatur mbledhja e kryesisë. Siç ka qenë pra vendimi i presidentes, pak propozimi i presidentes në detyrë Vjosa Osmani, që takimi i parë, betimi i deputetëve të ndodhë më 22 mars, ashtu edhe ka vendosur kryesia, pra në këtë takim 30 minutësh, ishin kryesisht çështje teknike, se si do të vazhdoj kjo seancë, pra si do të nisë dhe si do të përfundoj, aty ku do të bëhet betimi 120 deputetëve të zgjedhur me 14 shkurt. Pas këti takimi të kryesisë, ka folur nën kryetarja në detyr Arbrien Agovsi, e cila ka treguar se qka saksisht është vendosur aty, pra ka kumtuar atë që tha se u vendos për propozimin e presidentes në detyr Vjosa Osmani, derisa nuk ka treguar se kush do tjetë kandidat i vetëvendosjes për kryetar kuvendin, do nëse emri i zonjes Nagovci është përpolur shumë deritash se do tjetë ajo që do tjetë në kryet të legislativit në këtë mandat. Gjithësësi ka thënë se vetëvendosi ka shumë emra të cilët mund të bëjnë bol jo vetëm këti pozicioni, por edhe shumë pozicioneve të tjera, kur foli për zgjedhjen e qeverisë së re, pra që do të pasoj pas betimit që do t'a japin deputetët, do të mbrenda pak ditësh, ajo nuk ka treguar me datë, ndonëse data 25 është përfolur shumë si data e mundshme që të zgjedhë qeveria re, pra një datë që përkon me atë të një viti më herët, kur është rrëzuar qeveria Kurti, dhe si opcion pra, për formimin e qeverisë së re, është përfolur pikrisht kjo datë në mënyrë që vetëvendosje thotë se do të vazhdojnë aty ku kanë mbetur, pra me projektet dhe detyrat që u ka dhënë populli për këtë mandat qeverisës, me 58 deputet të vetëvendosjes bashkë me listën Vjosa Osmani, derisa nuk ka folur shumë për numrat që do t'i kenë për zgjedhjen e presidentit të ri, pra në këtë rast të presidentes Vjosa Osmani ka thënë se partitë e din vetë, sepse garuan në zgjedhje dhe bas të votave e din se kujt çfarë pozicioni i takon. Përmendi se për të njëjtin pozicion në zgjedhje garoi edhe zoti Ramush Haradinaj, por se Vjosa Osmani mori mbështetjen e madhe nga qytetarët, pra me 300.000 vota, prandaj si pas tyre dhe partit janë të vedishme dhe fakt si pasaje kanë obligim edhe kushtetues që të qëndrojnë në sol në mënyrë që të zgjedhet kreu i shtetit. Valmira, dhe një pytje, dje ka pasur takime të ushtruesës e detyrës presidentit, Vjosa Osmani dhe liderit vetëvendosjes Albin Kurti me përfaqësuesit e opozitës, a pritet që sot ketë edhe takime të tjera? Po, pa tjetër, që nga ora 11 janë të parapara takime tjera që do t'jenë me gjithë përfaqësuesit e komuniteteve, pra si që na është nga lëvizja vetëvendosje, nga komunikimet që patëm me ta, takimi i parë do të jetë në orën 11 për të vazhduar gjatë tërë ditës, janë të parapara diku çdo rreth një orë të ketë takime me gjithë përfaqësuesit e komuniteteve, ndërkohë ndonë se kemi pritur që të ketë një qëndrim në fund të këtyre takimeve nga ushtruesja detyrës Vjosa Osmani dhe nga kandidati për kryeministër Albin Kurti. Megjithatë, kjo nuk pritet të ndodhë, meqë sipas gjitha gjasave do të zhvillohet edhe një takim tjetër të premtën ashtu siç është propozuar nga kryetari i ri i LDK-s Lumir Abdixhiku. Megjithatë, presim një konfirmim zyrtar nga qoftë nga zyra e presidentes në detyrë apo edhe nga vetëvendosje pra nga kandidati për kryeministër Albin Kurti, që shohim nëse ky takim me Lidhen Demokratike do të mbahet të premten, e pastaj të kemi edhe një deklarim përfundimtar pra si përgjigje për gjitha takime që i patën gjatë këtyre dy ditëve zonja Vjosa Osmani dhe zotri Albin Kurti. Të faleminderit Valmira për këtë paraqitje, sigurisht do të jemi sërish për të marrë dhe informatat e tjera nga takimet e radhës që do të mbahen. I kthehemi edicionit pas homazheve të djeshme të varrit presidentit historik Ibrahim Rugova, kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku, do të bëjë homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Kjo u bë ditur përmes një njoftimi nga zyra për informim të LDK-s. Pas homazheve të varrit presidentit Rugova, Abdixhiku tha se Lidhja Demokratike e Kosovës do të vazhdojë të kultivojë idetë e saj tradicionale, ndërsa do të luajë rol konstruktiv edhe në ditën e zgjedhjes së presidentit të ri të vendit.
Vazhdojmë tutje. Nën kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Daud Haradina, i ka hequr dorë nga mandati i deputetit në legjislaturën e 8 të kuvendit, për shkak të angazhimeve partijake rreth përgatitjeve për zgjedhjet komunale në Vjeshtë. Ai në një postim në Facebook ka bërë të ditur se pas heqjes dorë nga pozita e deputetit, vendin e tij do ta zërë Shemseddin Dreshaj. Por në një përgjigje për ATK-n, ky i fundit ka thënë se ende nuk është njoftuar zyrtarisht për një gjë të tillë. Sekretari i Presidencës, Driton Gashi, është liruar nga detyra pas dyshimeve për hapjen e kasafortës në këtë institucion. Lajmin për RTK-n e ka konfirmuar Bekim Kupina, këshilltar për media në zyrën e ushtruesës së detyrës së presidentit Vjosa Osmani. Sipas Kupinës, komisioni themeluar me vendim ad hoc për nivelin e lartë drejtues, me vendim të ushtruesës së detyrës së presidentit Vjosa Osmani, ka përmbyllur shqyrtimin e këtij rasti dhe ka vendosur unanimisht shqiptimin e masës disiplinore ndaj sekretarit Driton Gashi, duke larguar nga shërbimi civil, ndërsa obligohet zyrën e presidentes për zbatimin e këtij vendimi. Bashkimi Evropian sërish ka shprehur keqardhje për vendimin e Kosovës që të hap ambasadën në Jerusalem. Ky koment nga bloku evropian ka ardhur pasi Kosova njoftoi edhe zyrtarisht se ka hapur ambasadën e saj në Jerusalem. Bashkimi Evropian shpreh keqardhje për shkak të hapjes së ambasadës në Jerusalem, sepse konsiderohet se me këtë veprim, siç thuhet, Prishtina zyrtare është larguar nga pozicioni për bashkët i BE-s në lidhje me çështjen e Jerusalemit. Një zëdhënës i BE-s në këtë kuadër ka rikujtuar se pozicioni i BE-s është i qartë se të gjitha ambasadat e shteteve anëtare në Izrael duhet të jenë të vendosura në Tel Aviv. Kosova e ka identifikuar integrimin në bashkimin evropian si përparsinë e saj strategjike dhe pritet që të veprojë në përputhje me këtë angazhim. Në këtë kontekst, çdo hap diplomatik që mund të vë në pikpyetje qëndrimin e përbashkët të BE-s mbi Jerusalemin është një çështje serioze shqetësimi dhe keqardhjeje ka tërhequr vërejtje një zëdhënës evropian. Njëkohësisht, përderisa zyrtarët e BE-s e konsiderojnë për keqardhje vendimin mbi hapjen e ambasadës kosovare në Jerusalem, një shtet antar, Republika Çeke, gjithashtu ka hapur rishtazi zyrën e ambasadës në këtë qytet të Izraelit. Të pyetur në lidhje me këtë çështje, dhe nëse BE do vazhdoj të kërkoj nga Kosova ndryshimin e vendimit, me që tani ka edhe ambasadë evropiane në Jerusalem, zëdhënësit e Brukselit u deklaruan se në lidhje me hapjen e asaj që përshkruhet si një zyre e Jerusalemit e ambasadës e Republikës Çeke në Izrael, BE rikujton rezolutën e Këshillit të Sigurimit e cila në vitin 1980 u bëri thirrje të gjithë anëtarëve të OKB-s që të tërheqin misionet e tyre diplomatike në Izrael nga Jerusalemi. Të gjitha ambasadat e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe delegacioni i BE-s në Izrael, janë të vendosura në Tel Aviv, porositën zyrtarët e Brukselit. Situata me pandeminë COVID-19 në vendin tonë vijon të përketësohet. 13 persona kanë vdekur në 24 orë në Kosovë, si pasojë e infektimit me virusin SARS-CoV-2 dhe janë shënuar 574 raste të reja, ndërsa 394 pacientë janë shëruar. Në njoftimin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike është bërë ditur se deri më tani numri i rasteve aktive është 11058, ndërkohë nga fillimi i pandemisë në Kosovë kanë vdekur 1715 persona. Rritja e numrit të rasteve me COVID ka shqetësuar stafin shëndetësor. Infektologja Vera Ndrejaj tha në një intervistë për ATK-n se klinika infektive është në limitet e kapaciteteve dhe nëse vazhdon trendi rritjes së rasteve, atëherë duhet të shikohen alternativat e tjera. Edhe mund të quhet vale re, sigurisht që është situatë e rëndë. Rastet janë rritur, po shohim edhe numrin e madh të rasteve që lajmërohen në zyrën e pranimit, po ashtu edhe rasteve të rënda që kërkojnë edhe spitalizim. Për momentin kapacitetet e klinikës infektive pothuajse janë të mbushura. Në ndim po na del mjekësia sportive atje, ndërkohë që ndoshta nëse vazhdohet me këtë rritëm, me këtë numër të madh të rasteve të pacientëve, atëherë sigurisht se do të shqyrtohen edhe alternativë tjera. Dhe me këtë informacion nga arena ndërkombëtare po e përmbyllim këtë edicion për të takuar sërish në edicionet e ardhshme me informacionet më të reja këtu në RTK. Mirupafshim.